Lin Hoxha, babe bir i këndojnë pjesë të dëshmorit. Veç ta rregulloj pak kështu. Refreni, no? Hej. Pakt kështë gjatë, dëmit e ve shumë e rëndë, shumë e mirë. Ekstrem vaksinuse. Ka rritë me emocion të madhë gjithë publiku i gjerë. I falenderojmë gjithë për krajën të pojë që i kanë bënë dajnesh, për shpëndare që i kanë bënë, për komentit e bukra që i kanë bënë. Në farën me cikë se dhe zane. S'kem që që ikim historisë tonë. Kjo është e kalu mja lonë. Kjo është edhe muzika është artë, gjithësësi. Me muzikë qaj, me muzikë qeshi, me muzikë shfaqim emocionet edhe të tjera. Ju përgëzojmë shumë. Na tregoni pak për raportin babe-birë në